Mos analizimi i faktorve që quan partin demokratike në humbjen e zgjedhjeve të 25 prillit ka bërë që 14 antar të degës kësaj force në Korçë të japin dorëheqjen këtë të martë. Të revoltuar nga qëndrimet e liderit demokrat Lul Zimbasha, ata thanë se Partia Demokratike është kthyer në një parti klienteliste. Të vendosur të qëndrojmë pranë demokratëve të thjeshtë në qytetin dhe në shatrat me të cilët kemi ndarë sfida të përbashkëta elektorale dhe me të cilët kemi përballuar ditë të vështira në opozitë. Të bindur se sot, Korça dhe Shqipëria kanë më shumë se kur nevojë për kontributin e të gjithë demokratëve, duke vendosur interesin e qytetarit mbi interesin klientelist të kryetarit. Ne sot po largohemi nga gjitha funksionet drejtuese të Partisë Demokratike në Korçë. Mes emrave që kanë firmosur largimin është kryetari i degës Andrea Mano, sekretari Devis Osmani, si edhe të tjerë drejtues të kësaj force në qarkun e Juglindjes. Ata që drejtuan fushatën elektorale duhet i vënë emrin e tyre humbjes. Ata janë arsyeja e parë dhe e fundit e humbjes së PD-s në qarkun e Korçës. Vlerat e demokracisë, tek të cilat unë dhe shumë studentë dhjetorit të 90-s besuam, nuk do të merren dot në përkëmb nga leadershipi i Partisë Demokratike. Ne do të vazhdojmë të jemi antar të Partisë Demokratike, do të vazhdojmë të besojmë dhe të punojmë për demokracinë, për të sotmen dhe për të nesërmen e Korçës. Largimet në radhët e demokratëve vinë pak ditë pasi Basha mblodhi kuvendin kombëtar ku u diskutua edhe për rezultatin e zgjedhjeve.